atë tempizmin që ka aktualisht gjykata e lartë për të marrë në shqyrtim dosjet aktuale. Thënë të gjitha këto, situata të paktën për një 10 vjeçar përpara nuk duket se mund të marrë përmirësim, sepse ne nuk po japim dot zgjidhje problemit themelor. Si do prodhojmë gjyqtar dhe si do t'i shtojmë ata, se ne akoma vazhdojmë të jemi me organikat e kohës Bujar Nishanit, në kuptimin kur ishte president dhe u caktuan ato organikat për këto gjykata administrative, gjykata e rrethëve gjyqësore dhe asgjë nuk ka ndryshuar. Dhe kush është në një farë kuptimi apeli që u hodh dje? Me gjithë vështirësitë, me gjithë situatën e cila thelbësisht ka ndryshuar negativisht, Këshilli Lartë Gjyqësor nuk po vepron. Pra, gjyqtarët dje që e shikojnë problemin tashmë nga pozita e atij që duhet ta shërbejë interesin për publikun, nuk janë optimist lidhur me masat, pra i konsiderojnë pamjaftueshme masat e marra. Nga ana tjetër, çfarë pamë në eventin e paradites? Apeloheshin shqiptarët që jo vetëm mos braktisin reformën e drejtësisë në këto kushte, por të vendosin, pra të rikthejnë besimin në sistemin, pra tek organet gjyqësore të gjykatat. Po më po bëj një pyetje, edhe atyre që lexojnë këto fjalime të shkruara, besojnë nga stafet pas tërvitura. Sa besim mund të hedh, apo si mund t'i kërkohet të hedh besim, dikujt i cili, pre 2 vite në shkallë të parë, për të marrë zgjidhjen e një çështje pronësie, një gardh, po po doni dhe një trashëgimi ligjore, pra dikush vdes edhe çeleti trashëgimi ligjore që shpeshherë përfundon dhe ajo është shkretë në gjykatë. Dhe 7 vite mandej në shkallë të dytë vajtën 9 vite. Dhe një 8 vite të tjera në shkallë të tretë, nëse do duhet të ankimohet nga një institucion shtetëror kjo çështje që si pëlqen as shkallë para as shkallë të dytë si zgjidhje. Pra, unë mendoj që është thellësisht cinike ti kërkohet kësaj tipologjie përdorusit të gjykatës, që janë këta qytetarë shqiptar gjithmonë e më të shumë në numër që zvaritën dyerve drejtësisë, të braktis skepticizmin dhe të përqafoj besimin në organet gjyqësore në këto kushte. Kështu që këtu ka një përmasë e cila ne duhet na jo vetëm bëm përshtypje, po ne duhet jemi sa më shumë të sinqertë me të vërtetën. Vetëm kjo mund të na vendosë në pozita për të sistemuar po themi këtë situatë në të cilën mbritëm, nuk besoj se ka qenë kjo situata e synuar, se po të ketë qenë kjo situata e synuar, pra vonesa. Edhe pse nuk do ta dyshoja, sepse ne po shikojmë që u bë një reformë dhe në hipoteka për të mbjellë dhe aty vonesa, pra nuk do ta shikoja këtë si një praktikë qeverisë ose si një qëllim të fshehur të qeverisjes që mbill vonesa, mbill dëshpërim, shkatro besimin tek shërbimet publike, përfshi gjykatën aty brenda, sepse kjo është si të presësh degën ku qëndron dhe vetë qeverisja. Qeverisja është gjithashtu besim, gjyqësori është gjithashtu besim, paraja nëse doni ajo letra është besim, se në vetvete ajo është letër. Pa. E bëjm para duke i dhënë besimin ton. Pra nëse ka një komplot për të goditur të gjitha shtyllat e besimit, ky është komplot i mirënd. Dhe ne duhet jemi të gatshëm për ta pranuar dhe këtë opsion me çfarë dëgjojmë. Por nëse nuk është kështu, atëherë vetëm e vërteta dhe sinqeriteti për të pranuar këto probleme mund të na çojë në rrugën e zgjidhjes. Jo apatia, jo